kur PD deklaronte se fitoren e tyre s'entalte dot asnjë manipulim nga platorën e Sturi. PD avancoi kërkesat në betejën ligjore që po bën për zgjedhjet dhe akuzave të saj për manipulim. Në kërkesën e fundit, i është kërkuar KQZ-s që të mos njohë rezultatin dhe të përsëriten zgjedhjet në 9 qarqe të vendit. Pra në të gjitha përveç 3 qarqeve në të cilat PD ka fituar, në Shkodër, Lezhë dhe Kukës. Për këtë janë përgatitur edhe një sër dosjesh për të mbështetur këtë pretendim të tyre. Nëse çdo kush ka të drejtën e tij për të ndjekur rrugën e ankesave dhe aspektin gjyqësor, ajo çfarë po bie në sy është se iniciativa e re e PD-s duket më së shumti thjesht mediatike, dhe kjo e nxitur thjesht nga kupola e Selisë Blu, sesa ka ndonjë rezonancë për te i saj. Vet aleatët e tjerë të opozitës kanë planuar rezultatin dhe madje në shumë raste bëjnë fajtor vet PD-n si për votat e tyre, ashtu dhe për rezultatin e përgjithshëm në tërsi. Për këtë ka patur deklarata publike nga krerë partish aleate që krimi elektoral ndaj tyre ka ndodhur pikërisht në kutitë e votimit dhe që numëruesit e PD-s u kanë trafikuar votat në favor të betejës midis kandidatëve të PD-s për sa i përket votës individuale. Ndërsa PD duket se ka angazhuar një ushtrim avokat për të këmbgulur në nismën e saj. Zhvillimet e vërteta që po ndodhin brenda Selisë Blu duket se janë të painfluencuara nga kërkesa për përsëritje për zgjedhjet. Pasi për shumë drejtues të brendshëm dhe vetë rezultati nuk vihet në dyshim, ashtu siç nuk e ndryshon dot asgjë humbjen e PD-s dhe në këto zgjedhje. Vetë grupi që i kërkon Bashës të jap dorëheqje e sheh si humbës të qartë për të cilën duhet të ikë nga drejtimi. Ndaj, piruetat me deklarata që nuk njeh rezultatin, por që ndërkohë do të paraqiten në parlament në shtator, shihen thjesht si një manovër për të fituar kohë e për të mpakur zërat kritik brenda Selisë Blu dhe që i kërkojnë dorëheqjen Bashës. Akuzat për manipulime duken një alibi e qepur me petë bardhë, pasi nëse kujtojmë deklaratat e drejtuesve të PD-s përpara zgjedhjeve, ato shprehnin siguri se edhe nëse Rama do të tentonte të manipulonte, askush nuk do e ndalte dot fitoren e PD-s. Kanë kaluar shumë pak ditë nga këto qëndrime.